Jena gzu, jena bo me fluturu. Hajde për hajr, për hajr! Hajde për hajr, për hajr! Për hajr! O po! Jena gzu, jena gzu! Jena bo me fluturu! E bebe! Hajde, hajde, dridhu, dridhu pak, dridhu, dridhu! Halo, halo, halo! Halo, ma shumë, more! S'po muna se jem lodhë. Hiki që sitra, dridhu pak, dridhu. Jena gëzu, mo jena gëzu. Jena bo me fluturu. Qa ko tri? Jena gëzu, o jena gëzu. Dridhu more pak. Qa ko tri? Edhe pak, edhe pak. Po s'po muna më shumë, mirë. Qëto, qëto, qëto. Jena gëzu, mo jena gëzu. Jena bo me flu... Po moti kena fluturu na. E qa ko tri, qa ko? Halla pe marton djalin. Ha, po, kur është? O, djalin ma të mirin o tu e martu. A, ne po, bësh më mirë. Kur? T'ejten. A t'ejten, që t'ejte? Nesër. U, nesër. A, ne, a, ne, hajde veç për hajr ishalla. Nego, nesër, në ora 9, kena me shku me marrë nusen Kumanovë. A, ne, paska vakt boll, tash taman, po shkojsha unë në punë, po vesha, edhe dolëm blejna diçka. Shumë mirë. Qysh more 9 në mëngjes, jo 9 në aksham. Në mëngjes unë jam n'punë. Hajt more po ti e len punën. Na gëzim kena. Jo, lo, jo se nuk ka kush më zavendëson. Shka të më interesu bre mue? Ti ki me ardhë me mu nesër në darsëm te djali hallës. More punë e kem ato i dare e kem, ej. Hej, mos ma prish gjithë këtë gëzim që e pata. Po qu ti del këqe, hajde, hajde, gëzohu, qu, trano, po unë në punë du me shku nesër. Po ti, a je tu marrë vesh? Na të ejten nesër jena darsëm. Shka ti ditën, në mbromje unë vitën, e në restoran jena bashkë. E qysh me shku unë vetëm? A vejush kesh unë, a? Këllët që, që vazhdon qështu edhe keme met vejushki. Qyqyr? A ti mu po më kërcnon, a? Jo, jo, nuk po të kërcnoj, jo. Qa pi bjen ajo me met unë vejushk? Qa pi bjen? Po, thash që vazhdon qështu, e din që vazhdon qështu, që ta thash. Qysh, gjithë këtë gëzim që e pata ma ktheve një dhnim. Qëtash ki me pa ti? Qëtash e sheh ti? Që po bën? Kanë për thirë? La. Po. Qa ki more? Qa ki more? Me kan po fol? Unë e foli me vllazit mi kur du une, foli. Po ne, ne, fol kur dush ti. Po. Kur dush fol. Qa ki me fol? Ti as po më beson mua? Ik, ik që atje po tham. Po. Fol, fol. Jo, unë mirë jam. Jo, jo, s'kini nevojë me ardhë. Pse me ardhë ata? Pse mos me ardhë ato? Vllaznia mi vijnë kur dojnë te motra vet. Ane, more, ane, do të vinë kur dojnë, kur dojnë do të vinë. Mos hajde. Se kjo trimnu e po thot kur dojnë të vinë vllaznit e tu. Alo. Alo. Do të vinë more kur dojnë more ata, po qa... Në... Qa bona, në? Boll mo! Gjithë këtë gëzim ma prishe, ma prishe ti. Jo bre se hajgare bona, po veç hajgare bona. Hajgare ti mu me m'lonë vejushka? Hajgare po doken ty këto, a? Kallzom tash, qysh më len vejushk ti mu? Li se po shkoj te dajt, po shkoj. Se, se daja i madh nuk është kurqysh. Ku po shkon? Po, po shkoj te daja, se daja i madh nuk është kurqysh, vëllë. S'di a në zotë gjallë ajo. Ç'ta shtron nër mend ti për doja? Jo, unë për dojtë, unë dojtë i du shumë, edhe ata mu më dojnë shumë. Hec more ulu qëtu një herë, një herë në vjetë shkon te dojt për bajram ti. Po, na shihëm rrallë, po duhum shumë. Shumë, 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 shumë. Jo, Nuk po shkon ti edhe ti, ulu qëtu, ulu qëtu. Jo, jo, po shkoj, po shkoj. Opa! Hajde, a erdhëm mirë se erdhë, hajde. A motër? Çu tash, dil ku pate me shku ti. Qysh? Ku pate me dalë edhe? Mm. Aj motër, a është mirë ky? Po, po, na erdhëm te ti, ti po do me dalë. Jo, po të me shku te një dojë, se nuk është bash mirë i dojë. A të ka vetë i motër? Veç shkoj te qaj doja sahura, dhe sahura, se veç një 5 dakika, se është kolloj shumë lekë, është bo vakia nuk e shoh mo. Bo vakia dhe nuk e sheh. Po pa ja dhe dhomën, ku po do me shku? Na erdhëm te ti, ti po do me shku. Qysh, pesë një? Sahura po shkoj që. Ulu qëtu. Bajat, o dhomën, bajat. Që po shkoj në sahura, po... Ulu, ulu, hajde, hajde. Ane, ane, që, që po ulna, që u bre që t'jau ka një kafe, që të dhe mirë se ju ka pru zoti juve. Ka pru zoti, edhe ti fort mirë e di për shka. Dhondër, a e din ti që na kurrë, amo bash kurrë, nuk e kina shti motrën me kajt asnjëherë. A e din? A pe din ajo? Po, kështu bete, jo, po, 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 e di, e di, e di, e Po, a e din... Ku, Qa, o dhondër, qa kesh more tu thonë? Aty pak ma nalt, ma nalt. Po, se bajat, mo. O ka dole mos më lëndënë se nesra kena me shku n'darsëm. Nonë sabahit do të me shku. Shkon o dhondër, shkon, mos u bo merak. Ja posh një ma nalt. Ana, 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 mirë se keni ardhë, mirë se ju ka pru zoti, që që të nëj kafa, nëj qaja, nëj. Mirë se kanë ardhë këto edhe e din ti fort mirë për çka kanë ardhë. Për Dhondër. A e din ti që na e kemi veç një motër? Hm? Ti. Kurrë nuk du më mu ma bo në vërtë. Qka kesh bre tu thonë? Kuku. Mos e bëja. A e din, a e din, ke të thonë që motra jote ty të ka rritë. Ha? Ku më në ka rritë këto në që 20 vjet jena të martun, sa vjet i ki ti, Allah? Po normal që më ka rritë. Hajde, qu, qu, që t'jam në qaj, qu, qu që t'jam në qaj. Mos na ndërprej kur folmi na familjarisht. Okej, dhondër? Ane, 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 vazhdoni, vazhdoni, që unë s'jam këtu. A pe din? Ma vlla se bajat, ma. Ma nalt. Vëndi, vëndi, vëndi. A dhondër? Ka dole veç pak mos më lëndënë se na nesra kena me shku me marrë nusën, herët kena me shku me marrë no. Lëndën o dhondër ty? Vlla, po doni çaj e kafe? Jo, motër, jo, se s'kemi kohë. Kem të i prej një vit që duhet me kry. Ta bina do mish mas nejta. Ku kine më ramë ta bëj copa dhe ta bi. Jo se ja han. Jo, valla, si e preku bile. Që, a pe sheh për inati, për inati tem tu folë. Qysh, se han ti mishin që e bina në? Ja, po, po, e, ha, ha. Han, e, han. A të kemi një dhondër, o, burrë. Veç në mesht më moni. Motër, na po shkojna. Motër, unë po ri qësaj dhe në bërë. O, lum boft mot. Shënona. Mirë, mirë. Selam bërë. Faleminderit. Diçka u lodhe, tham ta prejmë viq. Për të e prej. E une, a me ndejt, a me ardhë? Hajde dhe ti. Dhondër, U quna. Ti mos u çu hiç mos lëviz. Unë me ti pa dhe me shku te dajt, a? Jo, me çfarë dajsh, Allah e leqë, kush, ku hiç nuk i du dajt, as ata nuk më dojnë, gjithë ma kanë pas inat se unë që jam i zoti kështu, ata gjithë ma kanë pas. Okej, se edhe daja po ma mirë, edhe ti inshallah po ma mirë, po të shku na. Çu, hajde unë ju përcjelli. O, lema bre, lema që ato të vuglin, që ato, lema dikën që ato, ku, ku, në unë jam, që, ku që kësha shtin gjorë që kësha marun ta. Që të njerë. Dajt, kishe për plej në veç, viqin e kam plej, si hanë misin. Që si vlaznia?